Atë herë përshëndetje. Unë do t'i bie shumë shkurt. Si fillime, ngushëllim me familjes dhe gjithë me njëtë një Martinin. Unë do të ndalja, unë jam një fëmijë, jam në vit parë. Nuk mund flasë shumë për politikën. Ama të doja të cekja unë në shpakti që. Ne si shoqëri duhet jemi më shumë të ndërgjegjësuar. Kur ne shohim një fëmijë me 6 plak dhe një grua duke përtitur për ndihmë, si është e mundur që asnjëri nuk ka arritur atje për atë ndihmë? Ne si shoqëri të gjithë duhet të ndërgjegjësohemi më shumë, duke filluar nga shteti që është halka e parë, shkolla, familja dhe gjithë shoqëria jonë. Në mënyrë që Shqipëria të avancojë dhe mos të ndodhë më raste të tilla, ne gjithë duhet të vëmë veten gishtin së parë dhe më pas të tjerëve. Të ndërgjegjësojmë njerë ne vetë si persona, fëmijët tanë dhe të vëmë të gishtin nga shteti. Faleminderit.